Mirë se vini në këtë shpjegim. Sot do të zbulojmë së bashku simptomat, diagnozën dhe menaxhimin e krizave të dhimbshme biliare. Kjo dhimbje e papritur e mpreht pas një vakti të rënd, është padyshim një shenjë klasike alarmi. Thëmthi fshihet pikërisht këtu, nën mëlçi. Kjo anatomi shpjegon saktësisht pse ajo dhimbje therse përqendrohet djaftas. Pra, cilat janë shenjat kryesore? Dhimbje në të djathtë, të përzjera, fryrje dhe një dhimbje që rrezaton drejt shpinës. Por, kujdes, dhimbja tipike dallon nga flamujt e kuq. Ethet dhe vërdhëza kërkojnë trajtim absolutisht të menjëhershëm. Në fakt, sytë e verdh janë treguesi një urgjencë të vërtet mjekësore, tregojnë komplikime vërtet serioze. Si e rrihet te diagnoza? Mjekët ndjekin eksaktësisht këta 3 hapa bazë, duke nisur gjithmonë me historikun klinik. Këtu hyn në lojë ekografia abdominale. Është mjeti i parë, më i shpejti dhe jetësor për të konfirmuar gjithçka. Dhe sigurisht, analizat e gjakut janë thelbësore për të zbuluar menjëherë një inflamacion të shfehur apo bllokim biliar. Kalojmë te menaxhimi. Çfarë duhet bërë pas krizës? Hapi i parë është padyshim një ndryshim i menjëhershëm ushqimor. Strategjia është e thjeshtë. Yndyrnat duhen shmangur plotësisht. Largohen rreptësisht ushqimet e skuqura për të parandaluar krizat e reja. Diçka shumë interesante. Humbja shumë e shpejtë e peshës ose agjërimi ekstrem mund të përkeqësojnë vërtet formimin e gurëve. Pra, a mjafton dieta? Ajo vetëm lehtëson simptomat. Trajtimi definitiv shpesh kërkon kirurgji dhe patjetër një konsult me mjekun.